përshëndetje nga Pizzeri King Halal. Jemi duke prezantuar pizzën me prosciutto dhe me kërpudha. Tani po bëhet hapja e brumit. Tani po vendosim salcën e pizzës. Tani po vendosim prosciutto. Po hedhim djathin e pizzës. Hedhim dhe kërpudhat. Dhe është gati për në furrë, apo? Tani po e fusim në furrë dhe presim rreth 3 minuta sa të bëhet gati. Tani pizza është gati për të dalë. Shi, shikon mjeshtri. Është gati. Okej, po e lëmë dhe 30 sekonda. Tani e shoqërojmë. E bëjmë gati për ta prerë. Dhe kjo pizza është gati që ju ta shijoni. Për të porositur një pizzë të tillë, klikoni linkun e poshtë.